para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Një video reperit mjaft të njohur por çakullon në rrjet, bëhet fjalë për Noizin. Në videon e bërë virale, shihet Noizi teksa performon për para publiku dhe fansat e tij të zjarrt. Gjatë një momenti kulminant të performancës në klub, reperit ndodh një epopritur. Si duket, Noizi kujton se po godet murin, tavanin e lokalit, por po godiste projektorin që klubi kishte sipër skenës ku performojnë artistët.